Horoskopi ditor, data 11 mars 2024, para shikimi astrologjik i ujeve. Juftojmë të abonojni në kanalin ton të Youtube për të ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale, dashi. Do tjetë te për të jetë tepër të nduje se të përhumbeni në një botë me ndërime. Rezistojni të ndimit për të lënë punët pasdore dhe njerëzit presi nga ju që të siguroni një ko me shërbimet materiale që i keni përëmtuar. Nësi vendos një shëgjë në ko, do të jetë një përpara. Demi, Po që ndroni të sigur që në një parti do të shkoj shumë mirë gjithë shka, apo si që mund tjetë të zakonisht me mishë tuaj. Instik tuaja janë në një rrugë të drejtë dhe duhet i dëgjoni. Thënë kjo është pak po e sigur që do të keni një moment shumë të mirë për të investuar në një supermarje të përbashkët. Binyakët Për ju të dashur binyak është para se do të keni një bot profesionalit të mbushur dhe do tjetë një dit me pasuri shumë të madhe emocionale. Nga nga teknike do tjeni duke këthyrë ëndrat tuaja në realitetë në këtë dit. Gathorja, mos jargjoni fuqituaja pasi një lider karizmatik i cili pëlqen që të ndiqet nga ju, do të jetë shumë i tunduar për të punuar dhe për të ndjekur me dikë që mendon se i ka të gjitha përgjigjet. Njerëz të tillë me qëllime të larta kanë një nevojë shumë të thellë për të dashur. Luani, Kontrolloni mirë llogaritë bankare dhe faturat e kartës së identitetit. Thon kjo nëse identifikoni diçka të pazakont të raportojeni më një her. Sa më shpejt ta mbyllni këtë problem, aq më i vogël do të jetë dëmi që do t'ju shkaktohet. Bëjeni një zakon që të kontrollojnë mirë këto raporte. Virgjëresha, po të ndojeni për të shkëputur nga një mardhënjë emocionale dhe thëmë kjo, në fillim të një mardhënjë e cila ishte shumë e komplementuar nga të gjithë, do t'jeni shumë të jetur për të qëndruar me partnerin dhe të ndryshoni ato për sharmi kësaj mardhënjë të konsoliduar të një Peshorja, një projekt të ri nuk do tjeta i që do bishëm se sa mendonit, do të vinë një pikë që do të dëshëroni që gjithë shka të mbaroj edhe nëse nuk i gjeni do të fundin. Në vënd që të korkoni për sosë mërin, do tjep një zidhi i gjërave në mënyrë të shpejt. Akrepi, Jeni në fillim të një marrëdhënie romantike dhe në vend që të shpenzoni çdo minutë me njëri-tjetrin, bëni disa gjëra për veten tuaj, tregoni pak individualizëm nga krahu tjetër mungesë e njëri-tjetrit, ka për të bërë zemrat që të rrahin tepër fort, përveç kësaj secili prej jush do të, të përfitojë më shumë kohë me miqt apo dhe partnerët. Shigjetari, është koha që të merrni një vendim lidhur me një çështje familjare. Nëse duhet të zhvendoseni në punë për diçka dhe një arsye tjetër, bëjeni të ditur sa më shpejt. Sa më shumë që të shtyni këtë vendim, aq më shumë sh... Shpenzimet do të keni nga ana monetare. Britcapi, nëse ka diçka që nuk ju pëlqen, është që kur të tjerët nuk i suportojnë pretendimet e tyre për fakte shumë të besueshme. Në vend që të merreni me informacione nga të afërmit apo dhe komshin, bëni disa verifikime më parë për të tititur gjërat. Ujori, Çështjet e parave po rëndojnë shumë dhe është më rëndësishme që të përcaktoni një mënyrë për të rritur të ardhurat tuaja dhe për të mbrojtur ato. Nëse kjo do të thotë që të gjeni një vend pune më të mirë dhe të mos shpenzoni më për gjëra jo materiale, është e vështirë që të drejtoni veten në një rrugë ku do doni që të shkoni. E 12-a zodiakale peshit. Për ta të përmbyllur këtë rjet koordinativ ujor, ju bini shkurt me qëllimet tuaja. Shfrytëzoni të gjitha gjërat për të treguar i sinqert me veten sa i takon të metave që u keni, nëse është e vështirë për të përmbushur afatet e buxhetit që keni, duhet ta ndriçni problemin tuaj.